Partia Demokratike mbledh Këshillin Kombëtar në antarësinë të cilit rikthehen disa të larguar prej vitesh, por largohen disa antarë të tjerë. Basha flet për hapjet të partisë dhe thotë se ajo do të vinë në pushtet vetëm me zgjedhje dhe jo me dhunë. OSHE-ja nuk do të kërkojë ndryshim të çmimit të energjisë për abonentët familjar për vitin 2019 në propozimet që do t'i dërgohen entit rregullator të energjisë. Rritje ka kërkuar vetëm operatori i transmetimit. Ekspertët e ekonomisë shohin si shkak të rritjes së papunësisë tek të rinjt vlerën e diplomave të universiteteve dhe problemet e ekonomisë, për shkak se rritja ekonomike e viteve të fundit nuk është shoqëruar me hapësira në tregun e punës. Policia e Durrësit arreston 2 roje private për grabitjen e makinës që transportonte paratë e drejtorisë rajonale të patentave. Ata akuzohen se nuk kanë vepruar në kohën kur 3 persona të maskuar sulmuan mjetin dhe morën 7.5 milion lekë. Ndonë se e priti me rezerva formimin e ushtrisë Kosovës, Bashkimi Evropian kërkon nga Prishtina dhe Beogradi të ndalin provokimet dhe t'i rikthehen dialogut. Serbia do të kundërshtojë vendimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ. Këtu në Klan do të jemi së bashku për një përmbledhje të zhvillimeve kryesore. Partia Demokratike ka mbledhur Këshillin Kombëtar për të votuar 170 antarët e rinj, duke u kthyer përgjigje kritikave për mënyrën e drejtimit të partisë. Kryetari i kësaj force politike, Lulzim Basha, foli për hapjet e saj, por disa kandidatë janë tërhequr nga gara. Basha ka sulmuar edhe qeverinë, ndërsa ka thënë se Partia Demokratike do të vinë në pushtet vetëm me zgjedhje dhe jo me dhunë. Përpara 4.500 delegatëve të thirrur në kuvendin e Partisë Demokratike për të votuar 170 antarët e rinj të Këshillit Kombëtar, Lulzim Basha foli për një litere politike që i duhet vendit, përmes së cilës tha se mund të vijë edhe ndryshimi i shqiptarëve. Ndaj dhe sfida e radhës për të është hapja dhe afrimi të rinjve në Partinë Demokratike. Duhet një brez i ri politik. Duhet një elitë e re e vendit e aftë për këtë aspirat ndryshimit shqiptarëve. T'i bëj thirrjen veçantë i rinisë që aspiron vlerat europiane të bëhet pjesë e Partisë Demokratike. Jashtë ftesës nuk la as të vjetrit, ata që më së shumti e kanë kritikuar për mënyrën se si po drejton Partinë Demokratike dhe disfatat e një pas njëshme në zgjedhje. Duke mos u mohuar kontributin e dhënë, nuk kujtoi se në partinë që ai drejton nuk ka pushtet të përjetshëm. Kontribut nuk do të thotë të kesh post, dhe aq më pak një post të përjetshëm Partinë Demokratike apo në pushtet. Kontribut do të thotë punosh dhe të mbështetësh misionin dhe veprimtarinë e Partisë Demokratike në qeverisje, në opozit. Partia Demokratike ka vend edhe për gjithë ata që e kritikojnë atë nisur nga parimet dhe vullnetit dashamirës për forcimin e saj. Nuk kanë nevojë të jenë dakord me gjithçka që bën Partia Demokratike, por janë të mirëpritur njësoj që të jenë pjesë e saj. Për gjithë ata, unë kam vetëm një ftesë. Ejani, bëni pjesë nga afër, të gjitha dyert dhe të gjitha mendjet dhe të gjitha zemrat janë të hapura për ju. Por teksa foli për hapje të partisë 9 kandidatë, Edit Harxhi, Erla Mhilli, Edvin Kulluri, Arben Skënderi, Fabian Topollaj, Valbona Mezini, Mimoza Hajdarmataj e Gent Minarolli, u tërhoqën nga gara për t'u distancuar nga leadershipi aktual i Partisë Demokratike. Ashtu siç kishte paralajmëruar në punimet e kuvendit, nuk mori pjesë as themeluesi i kësaj force politike Arben Imami, i cili e quajti mbledhjen si antistatutore. Por veç të tërhequrve nga gara, ka pasur edhe rikthim të disa figurave të larguara prej vitesh, si Gazmendo Ketaj dhe Aleksandër Biberaj. Qeverisja e Edi Ramës dhe akuzat ndaj kryeministrit zuni jo pak vend në fjalimin e kreut të opozitës, por përpara të vetëve Basha ripërsëriti qëndrimin se në pushtet demokratët nuk do të vinë me dhunë. Edi Rama ka shtyr Shqipërinë në buzë greminës. Pas Enver Hoxhës, ai është njeriu më i dëmshëm që ka patur ndonjëherë Shqipëria. Largimi i tij nga pushteti është i domosdoshëm për të ndaluar fundosjen e Shqipërisë. Partia Demokratike nuk do të vijë kurrë në pushtet mbi kufoma. Partia Demokratike nuk do të vijë kurrë në pushtet me mjet tjetër përveç zgjedhjeve dhe votës shqiptarëve të lirë. Për të rrëzuar Edi Ramën nuk ka nevojë për dhunë. Edi Rama rrezohet duke rezistuar atij për ditë, duke kundërshtuar për ditë ke qeverisin e tij, duke protestuar për ditë. Kundërshtarin e tij politike akuzoi se ka objektiv të vetin jo vetëm për çarjen e demokratëve, por edhe atë të shqiptarëve. Vepra më tinzare e Edi Ramës ka qenë për çarja e njerëzve. Duke bindur ata
se këtu nuk ka shpresë, se ky vend nuk bëhet, se gjithkush duhet shoh vetëm interesin e tij apo të saj, se askush nuk ka që duhet nëse dikush tjetër dhunohet, nëse dikush tjetër abuzohet, vidhet, burgoset. Fjalimi gjatë që Basha mbajti përpara kuvendit përpaksa nuk u mbyll me një incident. Anila Godo e përmendur si një nga emrat e listës kandidatëve për Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike ka reaguar në një postim të shkurtër ku ajo sqaron se nuk ka kandiduar për anëtarë të këtij këshilli dhe se emri i saj në këtë listë me siguri është një keq kuptim, edhe pse ajo e konsideron si një vlerësim të madh. Ndërsa fituesit për Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike pritet që të shpallen gjatë të dielës. Procesi numërimit po kryhet në selin e kësaj partie, një proces që ka nisur prej orës 20 së shtunës. Në ekran në këtë moment e duke parë dhe pamjet e ambienteve të selis blu, ku numërimi do të vijojë për gjatë gjithë natës. Shohim tani të tjera zhvillime. Një grup studentësh ka protestuar edhe gjatë të shtunës përpara selisë së qeverisë. Kryeministri Edi Rama tha se bëhet fjalë vetëm për një grup të vogël njerëzish, sikurse e konsideroi ai një grusht njerëzish nën presionin e partive politike që është duke mbajtur peng studentët që duan plotësimin e 8 kërkesave. Studentët kanë vazhduar protestën e tyre në ditën e 11 të saj, duke u grumbulluar sërish përpara kryeministrisë. Këtë të shtunë atyre ju bashkua edhe grupi i banorëve që protestojnë kundër prishjes së shtëpive në zonën e Astirit, si dhe një grupim tjetër me protestues që kërkojnë uljen e çmimit të naftës. Numri i protestuesve ishte dukshëm më i ulët se ditët e para. Dihet që studentët e rrethave janë të shumtë në numër dhe një pjesë janë edhe larguar për të shkuar pranë familjeve të tyre. Kemi bërë thirrje të gjithë njerëzve, si prindër ashtu edhe banorëve të Astirit, të cilët të vinë edhe të na bashkohen, sepse kjo kaos nuk është vetëm kauza jonë, por është kauza e të gjithë shqiptarëve. Çdo njeri që ka probleme, është i papunë, këtu ne kemi kërkuar mbështetje. Kjo është protesta kombëtare. Nëse janë për ne studentët, le të vazhdojnë të na suportojnë. Studentët vazhdojnë të kërkojnë plotësimin e 8 pikave, mes të cilave përgjysmimi i tarifave dhe përmirësimi i kushteve në konvikte dhe universitete. Ata thonë se nuk do të ndalen. Po, do vazhdojmë çdo ditë. Ne do vazhdojmë deri në fund dhe nuk do heqim dorë nga kjo. Dali thotë që unë pranoj 8 pikat, do marrë Këshillin e Ministrave, ti firmosi dhe më pas ne do dialogojmë për 8 plusin e tij. Kryeministri ka kaq ditë që thot vetëm dialog, si është dialogu i tij? Flas unë, dëgjoni ju? A është monolog dialogu i kryeministrit? Kryeministri Edi Rama reagoi sërish duke postuar një foto nga protesta dhe duke thënë se bëhet fjalë vetëm për një grusht njerëzish që në presionin e partive politike po e mbajnë peng dialogun dhe e mira student që duan plotësimin e 8 pikave. Historia tregon për shumë raste kur dialogut i tremben qeverit, por s'ka bërë kurrë vaki që t'i tremben studentët dhe studentët sot në fakt nuk i tremben dialogut, po presioneve kundër dialogut, sharjeve e fyerjeve ndaj kujtdo që kërkon dialog, të cilat porositen nga partitë përmes studentësh që ja kanë shitur shpirtin politikës me të mbrapsht. Sidoqoftë, farsa e kësaj barikade absurde kundër dialogut s'ka përzgjatur sa ka zgjatur. Kryeministri shpreh besimin se dialogu do të zhbllokohet dhe arsyeja do të fitojë për të hapur një kapitull të ri për universitetin. Lulzim Basha i ka bërë thirrje shqiptarëve që të ndjekin shembullin e banorëve të Unazës së Madhe dhe t'i bashkohen protestës së studentëve. Shembullin e banorëve të Astirit që ju bashkuan këtë të shtunë protestës së studentëve, Lulzim Basha kërkoi që ta ndjek çdo qytetar i Shqipërisë. Ftesa ime sot nga Unaza është ndaj çdo shqiptari, ndaj çdo shqiptare, në veçanti ndaj prindërve të studentëve, t'ju bashkohemi masivisht protestës tyre. Nuk ka opozita absolutisht asnjë nevojë të instrumentalizojë këto protesta për qëllimet e veta, për objektivat e veta politike. Teksa ju bashkua sërish një grupi banorësh tek Astiri, kreu i Partisë Demokratike tha se prokuroria nuk ka ndërmend të zbardhë aferën me projektin e Unazës së Madhe pasi vepron në urdhrat e kryeministrit, ndërsa shpjegoi se opozita nuk ka bërë kallëzim për këtë çështje. Kërkesa banorëve ka qenë që ne t'i ndihmonim, por padinë që ata kanë çuar në prokurori. Pra, ka një padinë prokurori. Dhe padyshim Partia Demokratike me ekspertët e saj ka ndihmuar banorët në këtë padinë. Gjatë paraditës, fadromat e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit prishën të tjera objekte që shtrihen në gjurmën e projektit. Ndërtimet pa leje funksiononin si godina biznesi dhe ishin ngritur në vijen e parë të rrugës.
Sipas bashkisë, edhe në këtë aksion inspektorët e IKMT-s gjetën bashkëpunimin e banorëve. OSHE-ja nuk do të kërkojë ndryshimin e çmimit të energjisë elektrike për abonentët familjar. Në propozimet që do t'i dërgohen endet rregullator të energjisë, rritje ka kërkuar vetëm operatori i transmetimit. Edhe për vitin 2019, çmimi i energjisë nuk ka gjasa që të ndryshojë. Televizioni Klan ka mësuar nga burime zyrtare se kompania e shpërndarjes së energjisë nuk do të kërkojë tarif tjetër për konsumatorin familjar, nga ajo 9.5 lek për kilovator që është sot. OSHE-ja akoma nuk ka dërguar aplikimin për çmimin e rritje të energjisë në entin rregullator, ndërsa operatori i sistemit të transmetimit kërkon rritje të tarifës për transmetimin e saj në tensionin e lartë me 46%, nga 0.75 në 1.39 lek për kilovator. Tashmë mbetet në dorën e entit rregullator të energjisë miratimi tarifave, por gjithçka do të varet edhe nga çmimi i energjisë që do të vendos për kompaninë e prodhimit kesh qeveria. Ka 4 vjet që çmimi i energjisë në Shqipëri për klientët familjarë dhe bizneset nuk po ndryshon, ndërsa kompania e shpërndarjes ka arritur që në këto vite të përmirësoj performancën e saj financiare dhe të realizoj fitime neto në vlerën e $300 milion, para të cilat kanë shkuar për të rritur planin e investimeve. Ky vit pritet që të mbyllet me $35 milion fitim për OSHE-n, por burime nga kompania thonë se të gjitha fitimet do të shkojnë për të rritur investimin në rrjetin e shpërndarjes së energjisë. Dhe do të flasim tani për rritjen e papunësisë tek të rinjt. Ekspertët shohin dy faktorë të cilët kanë ndikuar tek kjo rritje: vlera e diplomave dhe gjendja e ekonomisë. Problemin e punësimit tek të rinjt, ekspertët e ekonomisë e shohin të lidhur ngushtë me dy çështje kryesore, ato ekonomike dhe ato arsimore. Për profesorin e ekonomisë Ardian Civicin, pyetja kryesore që shtrohet në ditët e sotme lidhet me vlerën që ka një diplom në treg dhe se sa mundet që dihet që studenti merr në universitet ta bëjnë ato të aftë për tregun e punës. Akoma një pjesë e madhe e diplomave tona kanë një distancë dhe diferencë të madhe me kërkesat e tregut. Një tjetër aspekt, po kaq i rëndësishëm, lidhet edhe me strukturën e ekonomisë son dhe se ku po drejtohet ajo, në hapjen e vendeve të punës të një profili të lartë apo në ofrimin e punëve që nuk përshtaten me cilësinë e njohurive. Pavarësisht nga rritja ekonomike pozitive që kemi ne, ritmi i punësimit dhe kërkesa që ka ekonomia dhe biznesi shqiptar për zgjerimin e vendeve të punës është akoma e ulët. Më shumë se 90% janë vende pune të një kategorie të ulët. Profesor Civici thotë se gjatë dekadës së fundit, Shqipëria ka prodhuar rritje ekonomike, por jo në të njëjtin nivel. Kjo rritje është shpërndar në hapjen e vendeve të reja të punës, ndërsa shumica e punëve për të rinjt orientohen në sektorin e shërbimeve, si call center apo bar kafe. Shumë shqetësues për shembull fakti që 90% e bizneseve shqiptare kanë punësuar 1 deri 4 punëtorë dhe 67% e tyre janë të vetë punësuar. Sipas Instat, 60% e të rinjve në Shqipëri nuk janë të punësuar, ndërsa në pjesën e fundit të vitit, numri të papunëve në këtë grup u rrit me 5600. Në anketën e realizuar nga Instituti i Statistikave, 22.000 të rinj janë shprehur të dekurajuar se mund të arrijnë të gjejnë një vend pune. Për grabitjen që ndodhi të premten në Shkozet të Durrësit, autoritetet policore kanë vënë pranga 2 rojet private që shoqëronin makinën e drejtorisë rajonale të patentave. Astrid Gjata dhe Fezi Saka akuzohen se nuk kanë vepruar në drejtim të grabitësve. Dy punonësit e policisë private që shoqëronin makinën që u grabit mbrëmjen e së premtes në Shkozet janë vënë në pranga. Fezi Saka dhe Astrid Gjata, të dy me banim në Durrës, u arrestuan pasi dyshohet se nuk kanë vepruar në momentin që makina që transportonte lekët e drejtorisë rajonale të patentave u sulmua nga 3 persona të maskuar dhe të armatosur. Të arrestuarit kanë deklaruar përballë uniformave blu se nuk kanë njohur asnjë nga autorët pasi ato kanë qenë të maskuar. Grabitja ka ndodhur rreth orës 16:50 të së premtes në zonën e Shkozetit. 3 autorët të armatosur dhe të maskuar pasi neutralizuan rojet e kompanisë private të shoqërimit kanë mundur të marrin edhe shumën prej 7.5 milion lekësh të reja dhe u larguan me një automjet pa lënë gjurmë. Ende nuk ka rënë në pranga ndonjë nga autorët e dyshuar, ndërsa policia njoftoi se po punon për kapjen e tyre. 3 ditë pasi u vetëdorëzua në polici, gjykata ka lënë të lirë Fabio Allushin, i akuzuar për përfshirje në ngjarjen e 4 tetorit në ish blok ku mbeti i vrarë Fabian Gaxha.
Në seancën e cila u zhvillua gjatë të shtunës, prokuroria kërkoi masën e arrestit me burg me afat 30 ditë, por kjo kërkesë u rrëzua nga gjyqtari Artan Gjermeni që caktoi masën detyrim paraqitje. 42 vjeçari Allushi mohoi të kishte përdorur armë në konfliktin mes Fabian Gaxhës dhe Ervin Matës, ku mbetën pashtu të plagosur Ervis Martinaj dhe Elion Hato. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Ndonse e priti me rezerva krijimin e ushtrisë Kosovës, Bashkimi Evropian ka kërkuar nga Prishtina dhe nga Beogradi që t'i rikthehen menjëherë dialogut. Kosova dhe Serbia duhet të ndalin provokimet dhe të rikthehen dialogut, pasi ka ende mundësi për arritjen e një marrëveshje historike. Thirrja nga komisioneri për zgjerim në Bashkimin Evropian Johannes Hahn vjen një ditë pas kalimit në parlament të 3 ligjeve që zyrtarizuan krijimin e ushtrisë Kosovës, vendim të cilin Brukseli e priti me rezerva. Jemi në vend numëro, por detyra jonë është të vazhdojmë përpara. Kam bindjen se do të arrijmë diçka në muajt e ardhshëm, pasi duam ta përmbyllim dialogun brenda këtij mandati të Komisionit Evropian. Në një intervistë për Radio 1 në Vjenë, komisioneri Hahn fton Kosovën dhe Serbinë të mos pengojnë njëra tjetrën, por të fokusohen tek bisedimet për arritjen e qëllimit përfundimtar. Nga njëra anë, Prishtina vendos taksa për importet serbe. Nga ana tjetër, Beogradi vë pengesa dhe tenton të bindë vendet të tërheqin pavarësinë e Kosovës. Unë mendoj se këto hapa nuk ndihmojnë. Kam këmbgulur të ndërpriten këto veprime, të pranohet status quo-ja e të vijojnë bisedimet. Me themelimin e ushtrisë Kosovës, Prishtina dhe Beogradi kanë arritur pikën më të ulët të marrëdhënieve të tyre, që pas fillimit të dialogut për marrëveshjen e paqes. Bashkimi Evropian ishte ndër zërat kritik për ushtrinë. Brukseli bëri thirrje Kosovës të respektojë marrëveshjet e arritura dhe kushtetutën. Dhe sipas analistëve në Beograd janë disa faktorë të jashtëm të cilët ndikojnë në krijimin e tensioneve mes dy vendeve, pra mes Kosovës dhe Serbisë. Ndjekim në vijim raportin e Idroseferit. Presidenti serb Aleksandar Vučić pritet të udhtojë të hënën drejt New Yorkut pasi është konfirmuar diskutimi për Kosovën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Analisti Dušan Janjić thotë se tani do të duhej bërë kujdes pasi faktorët e jashtëm mund të ndikojnë në krijimin e tensioneve të lokalizuara në rajon. Formimi i ushtrisë së Kosovës ndikon në krahun jugor të NATO. Duhet parë se çfarë ka ndodhur si pasojë masave dhe të bëhet një analizë e problemeve dhe zgjidhjeve në mënyrë që disa të zgjidhen më herët. Këto mund ta bëjë një treshe politike si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO dhe Bashkimi Evropian. Dialogu nuk mund të vazhdojë sikur asgjë nuk ka ndodhur. Janjić thotë se zgjedhjet janë të mundshme edhe në Kosovë dhe në Serbi pasi kjo situatë forcon qeverisjen politikisht. Kosova duhet të pranojë një njohje të ngushtuar, modeli i dy Gjermanive, një deklaratë të qartë të Serbisë që ky shtet ekziston pa shkëmbim ambasadorësh dhe pa ndërprerje të veprimeve kundër antarësimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare. Duhet folur edhe për kufit. Ky është maksimumi që mund të fitohet. Reagimet e Serbisë ishin të ashpra dhe kryesisht me idenë për ta paraqitur si rrezik për sigurinë. Presidenti Vučić tha se do të mbrojë serbët e Kosovës, por për të shmangur tensionet, andaj ishte pro kompromisit. Idroseferi, TV Klan Beograd. Protesta studentore në Shqipëri duket se ka inspiruar edhe studentët e Maqedonisë. Ata kanë lajmëruar mbajtjen e një tubimi të martën në Tetov. Të inspiruar nga protestat studentore në Shqipëri, studentët nga Maqedonia kanë vendosur të ngrejnë zërin e tyre. Në një njoftim të publikuar në faqen e Facebookut nga të ashtu quajturit studentët e revoltuar, ata njoftojnë se kërkesat u janë dërguar Ministrisë Arsimit, drejtuesve të universiteteve dhe qeverisë. Në foton ku shkruhet ne duam lapsin dhe fletore, nuk duam dhunë, përmenden 14 kërkesa të studentëve, mes të cilëve të ndalet kushtëzimi për blerjen e librave me nënshkrim nga ana e profesorëve, heqjen e pagesës prej 50 euro praktikës tetjavore, uljen e tarifave për studentët e huaj, përmirësim të kushteve në laboratorët dhe klasat mësimore, kontrollin e titujve akademik dhe verifikimin e plagjaturave.
Depolitizimin e universiteteve, dhënien fund të diskriminimit të studentëve dhe kushtëzimin e tyre me akte të pahishme në zëvendësim të notës e të tjera. Ta student ju kanë bërë thirrje edhe kolegëve të tyre Maqedonas që nëse ballafaqohen me probleme të tilla t'u bashkohen protestave. Kalojmë tani me informacionet tona në Francë, aty i lekët e verdhë kanë dalë sërish në protest, kërkohet këtë herë dorëheqja e presidentit Macron. Për të pestën javë radhazi të ashtu quajturit i lekë të verdhë mbushën rrugët e Parisit në protestën e nisur si revolt kundër çmimit të karburantit, por e kthyer në një manifestim popullor kundër regjimit të ashpër të tarifave dhe shtrenjtimit të jetesës. U bën 40 vjet që president pas presidenti, zgjedhje pas zgjedhjeje, tradhtit, gënjeshtrat dhe braktisjet ndjekin njëra tjetrën. Po zoti president, ne jemi të raskapitur, po jemi të mbushur me zemërim. Ndryshe nga javët e kaluara, këtë të shtunë protestuesit ishin më të qetë e më të pakt në numër, ndërsa kryeqyteti i Francës ishte i mbushur nga forcat e policisë. Mbi 1000 agjent blinduan Parisin, rreth 90.000 u vendosën në të gjithë vendin, megjithatë tensionet nuk munguan. Vëmendjen e kamerave e morën këto vajza të veshura si Mariana, simboli i lirisë dhe formimit të Republikës në Francë. Tërheqja dhe vendimi i presidentit Emmanuel Macron për rritjen e pagës minimale dhe anulimin e disa taksave për pensionistët, duket se e ka zbutur inatin e jelekëve të verdhë. Megjithatë, ata ndihen të tradhtuar nga shefi i Elizes dhe vijojnë të kërkojnë dorëheqjen e tij. Gjykata amerikane e ka shfuqizuar si antikushtetues ligjin Obamacare për reformën në shëndetësi. Vendimi u komentua si fitore nga ana e presidentit Donald Trump. Donald Trump korr një fitore të rëndësishme në politikën e tij të brendshme. Ligji për shëndetësinë i ish presidentit Barack Obama, i njohur gjerësisht si Obamacare, u shfuqizua nga një gjykatë në Teksas. Sipas gjykatësit federal, norma e miratuar nga administrata Obama në vitin 2010 është antikushtetuese. Vendimi i drejtësisë amerikane u mirëprit nga presidenti Donald Trump, i cili shfuqizimin e Obamacare e pati një prej kuajve më të rëndësishëm të betejës së tij elektorale si kandidat për president. Wow, por jo befasuese, një lajm i madh për Amerikën, shkruan presidenti në Twitter. Reforma në shëndetësi aq fort e kërkuar nga Trump duket se po merr formë. Obamacare parashikonte mbulimin me trajtim mjekësor për miliona amerikanë të shtresave të ulta që janë jashtë sistemit të taksimit. Trump e quan të padrejtë këtë ligj dhe që bie në kurriz të taksapaguesve të rregullt. Megjithatë, ligji i vjetër pritet të qëndrojë në fuqi pasi demokratët njoftuan se do ta çojnë çështjen në gjykatën e lartë. Rrjeti i dyqaneve Gotek në të gjithë Shqipërinë vjen me ulje dhe me oferta deri në datën 6 janar. Rrjeti i dyqaneve Gotek Electronics ka vendosur të surprizojë të gjithë klientët me uljet e çmimeve që sjell në këtë fundvit. Në disa raste, produktet do të mund të blihen me gjysmën e vlerës, e për të përfituar prej këtyre ofertave, Gotek ka vënë në dispozicion 3 javë kohë për të gjithë klientët. Fundviti sjell oferta për të gjithë. Në gjithë rrjetin e dyqaneve Gotek do të gjeni ulje deri në 55% dhe oferta. Kjo ofertë do të zgjasë deri në 6 janar, ku do të prekim dhe vitin 2019 me ofertat më të mira që kanë ndodhur deri tani në Gotek. Ulje do të prekin të gjitha kategoritë e produkteve, por disa do të shoqërohen edhe me dhurata. Ju do të përfitoni ulje të mëdha dhe një ndër to unë dua të përmend lavatricën Kandi, 9 kg larje, 6 kg tharje me 1300 xhiro në minutë, 5 vite garanci dhe përfitoni me një tavolinë hekurosje dhurat. Përfitoni 30% ulje për televizorin Hyundai 43 polç LED Full High Definition, gjithashtu edhe këtë televizor e përfitoni me një mbrojtëse tensioni dhurat. Përfitoni 55% ulje për hekurin ETA me fuqinë 2400 watt dhe për kategorinë e kondicionerëve deri në 25% ulje. Gjithashtu edhe te ngrosje do të keni 47% ulje. Koha nuk do të jetë vetëm favor për të zgjedhur produktet që u nevojiten, pasi Gotek do të ofrojë edhe mundësinë e blerjes me këste. Ne ofrojmë mundësinë e blerjes me këste me financim të menjëhershëm vetëm me kartë identiteti. Ofertat janë të vlefshme për të gjitha dyqanet e rrjetit Gotek Electronics në të gjithë Shqipërinë. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, bashkë mirupafshim.